Transmetim të drejt për drejt, jemi tani në hapësirën e të ftuarit të ditës, me mua në studio është zoti Fatmir Mediu, kreu i Partisë Republikane. Përshëndetje, mirë se vini në studion e lajmeve, zoti Mediu. Propozimin që ju keni bërë sot, në fakt bashkë edhe me aleatë të tjerë të Partisë Demokratike, për herë të parë e keni artikuluar publikisht në këtë studio për krijimin e një konfederate që, siç është komentuar, do të strehonte të gjithë demokratët dhe do të linte pas krave të gjitha këto ndasitë që ekzistojnë mes tyre në ditët e sotme. Cili ka qenë feedback-u që keni marrë? Po, i ndryshëm. E para një herë unë mendoj që është akoma herët për të arritur te përfundimi se sa do të funksionojë. Është një ide e paraqitur nga një grup partish opozitare, të cilat janë të konsiderueshme, po të marrim rezultatin e zgjedhjeve të fundit lokale, arrin afërsisht të gjitha këto parti jashtë PD-s apo në një faktor e tjerë politik opozitar rreth 200.000 vota. Pra është një faktor elektoral jashtëzakonisht i rëndësishëm. Përveç asaj, ajo që kemi synuar me këtë lloj federate është që ne të lëm individët i përpiqen të shërbejnë idesë se sa idet të shërbejnë individëve. Pra nuk është tek shërbimi i leadershipit politik, por se të shërbimi interesa qytetarëve shqiptar, duke i vendosur ato në plan parë dhe gjithë pjesa tjetër opozitare, pavarësisht nga pesha dhe nga mundësia të kontribuojnë për të përfshirë, për të pasur një proces sa më inkluziv, por për të fshirë në këtë proces edhe elemente të tjerë të shoqërisë, diasporën, elemente artit, shkencës, njerëz të ditur, të cilët patjetër duhet të jenë pjesë e veprimit politik, jo thjesht opozitar, por shoqërisë shqiptare. Ka pas disa reagime, zoti Berisha ka thënë që do të thënë unë jam gati për koalicione të reja, por do të ruaj koalicionet e vjetra, që është normale, dhe ne nuk kemi lënë asnjë gjë as të vjetra as të reja jashtë. Zoti Basha ka thënë që këtë kam thënë unë në 2 shtator, por ne më duket se bashkë kemi diskutuar para 2 shtatorit dhe kjo është një ide që qarkullon prej kohësh dhe opozitarët. Megjithatë ai ka shprehur dakordsinë gjithsesi. Ka shprehur dakordsinë, por më tej ka shtuar disa kushte dhe ne nuk kemi parë që të ketë nuk kemi dashur që të kemi diskutime me kushte rreth kësaj çështje. Po, ai ka përjashtuar Berishën. Ky ka qenë kushti kryesor. Pra jam dakord, ka thënë, por me kushtin që Berisha të mos jetë pjesë. E para unë nuk përjashtoj dot as Bashën as Berishën nga qenia opozitare. Fakti se opozitar apo jo e tregon sjellja jote politike. Donë, në qoftë se ti do të diskutosh dhe ndërtosh një marrëdhënie brenda opozitës, në opozitarizmin tënd, atëherë mendoj që kjo është sjellje opozitare. Në qoftë se tenton që më parë do të tosh marrëdhënie me majorancën dhe të lësh më janë të gjithë faktorët politikë të opozitës, kjo padyshim që nuk është sjellje opozitare. Për më tepër, opozita ka rreth 56 deputet në Kuvendin e Shqipërisë dhe këta janë faktor opozitar të votuar nga qytetarët shqiptar dhe nuk mund përjashtohet asnjë lloj faktori opozitar sado i vogël të jetë për faktin se opozita i ka numrat e pakët. Përjashtimi i peshave elektorale, qoftë individuale, qoftë leadershipit, qoftë partive politike, krijon padyshim një firë elektorale të jashtëzakonshme për të fituar zgjedhjet. Prandaj kërkojmë që të jetë një proces gjithëpërfshirës. Dhe ky proces gjithëpërfshirës është në iden për të krijuar një federatë e cila koordinohet nga 3 deputetë, pra nuk japim pesh individe, por ideve dhe funksionimit normal të kësaj federate. Duke përcaktuar disa prioritetet veprimit ton, jo vetëm thjesht atë që ka diskutojmë në politikën e ditës, por një opozitë e cila si kontributore antarësimin Shqipërisë NATO, si kontributore për antarësimin Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duhet ketë një njohje dhe një marrëdhënie të qartë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me BE-n dhe me NATO-n, për çështjet që janë shqetësimi i tyre në pikpamje gjeopolitike, në pikpamje rajonale, në mënyrë të veçantë çështjet e Kosovës, bashkëprindimin faktorit politik shqiptar, për të shkuar pastaj tek stabiliteti politik dhe demokracia funksionale në Shqipëri, që të mos kemi një qeverisje autoritare, që parlamenti jetë kushtetues, që parlamentarizmi jetë funksional, pra disa gjëra të cilat do të kanë të bëjnë me normalitet në një vendi, së për më tepër që jemi vend antar i NATO-s dhe duhet të bëjmë vend antar i Bashkimit Evropian. Për këtë, unë mendoj që ne duhet ndërtojmë dhe një partneritet me faktorin ndërkombëtar, pra si hap tjetër, është ndërtimi një grupi negociator të mandatuar nga kjo federat, të cilët diskutojnë me faktorin ndërkombëtar në të gjitha planet e angazhimit opozitar dhe sidomos rikthimin e stabilitetit politik në vend dhe të parlamentarizmit. Pastaj funksionimi i grupit parlamentar si një element i domosdoshëm i kësaj marrëdhënie, domthonë të kësaj federate, sepse nuk mund të lëm jashtë angazhimit pikërisht atë që është trupa e zgjedhur opozitare, e cila ka disa prioritetet veta. Një prioritet është kthimi i parlamentit në binar kushtetues, jo konstruktiv, po kushtetues, që kërkon që kontrolli i qeverisë të ushtrohet me gjithë mekanizmat që jep kushtetuta dhe komisionet hetimore janë pjesë e kushtetueshmërisë parlamentit dhe rolit të opozitës parlament. Reforma zgjedhore që është jashtëzakonisht e rëndësishme, e cila
pretendohet që duhet të realizohet nëpërmjet një komisioni bipartizan ad hoc dhe kërkohet që të realizohet me konsensus dhe përpara se të kërkohet konsensusi me Partinë Socialiste duhet kemi një konsensus të opozitës. Dhe këtu ne kemi propozuar edhe një zgjidhje të ngërçit i cili është inkluziv, nuk është përjashtues. Pra e para njëherë trupa opozitare deputetëve të ketë të drejtën të zgjidhë përfaqësuesit e saj në Komisionin Reformës Zgjedhore, duke mos injoruar faktorët relevant politik opozitar, pra të jenë pjesë e komisionit dhe për më tepër duhet kuptojmë që roli i bashkëkryetarit të këtij komisioni nuk është çështje individi, por është çështje marrëdhënie opozitare të njeriu që cili gëzon besimin e opozitës, sepse ka drejtën e vetos. Dhe kjo e drejtë e vetos nuk është personale, është e drejtë e vetos opozitare. Dhe në këtë pikë pamje, ajo që është e rëndësishme për ta zhvilluar, ndoshta si ide, ajo që kemi propozuar është që deputetët e opozitës në një proces normal votimi, deputetët e opozitës zgjedhin përfaqësuesit e tyre për Komisionin Reformës Zgjedhore dhe me 2/3 tentojnë 2 herë për zgjedhur bashkëkryetarin. Në qoftë se nuk zgjidhet me 2/3, atëherë duhet zgjedhur me mandatin e 50% plus 1. Pra të paktën bashkëkryetari të gëzojë peshën e atij që përfaqëson unitetin më të madh opozitar apo peshën më të madhe opozitare. Dëshirë mund të kem dhe unë të jem bashkëkryetar. Por nuk mundet, do të thonë, qoftë unë e gëzoj besimin e pjesë tjetër të opozitës që drejtoi këtë komision dhe nuk mendoj që ka nevoj për të qenë teknik bashkëkryetari i opozitës. Ka nevoj që tjetë politik dhe të realizoj konsensusin politik, duke blersuar propozimet e gjitha partive politike, përfshida ato që ka propozuar së fundmi Zoti Basha. Dhe unë them shqyqyr që ka ndryshuar, sepse nuk ka qenë as për proporcionalin kombëtar, as për listat e hapura, por njerëzit ndryshojnë dhe inshallah ndryshojnë për mirë dhe shikojmë ndryshojmë gjithë për të arritur një konkluzion sa më efektiv në këtë pikpamje. Dhe ajo tjetra që është e rëndësishme është ndërtimi i një lloj programi të grupit negociator me ndërkombëtarët dhe kemi renditur disa çështje dhe në fund fare kemi vendosur një gjë po kaq të rëndësishme që është lidhja e historisë politike opozitare dhe në pikpamje elektorale dhe në pikpamje njerëzore dhe në pikpamje ideore me të ardhmen e opozitës që do të thotë disa autoritete që kanë qenë ministra, që kanë qenë deputet, që kanë qenë kryetar bashkish, apo dhe autoritete të artit e të shkencës, autoritete diasporës, të bëjnë pjesë e një diskutimi të përbashkët brenda një të quajturit senati opozitës që është mendimi ose filtri mendimit politik opozitar. Pra ju keni disa objektiva, po kuptoj unë, në afat shkurtër, në afat mesëm dhe në afat gjatë. Në afat shkurtër janë të gjitha këto që ju renditët, sepse tillë është edhe situata dhe nga dërën kombëtarët është qartazi që Parlamenti duhet të kthehet në konstruktiv, sepse është një nga shtyllat kryesore drejt integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në afat mesëm ju keni parashikuar që përmes kësaj federate ose konfederate të dalë edhe një qeveri në hije që tjetë gati për zgjedhjet që afrojnë? Atëre, në synimi final janë zgjedhjet. Që të shkojmë zgjedhjet. Afat mesëm se vinë shpejt, po, nuk është po, afat do, gjatë. Po them, janë zgjedhjet. E kuptoj. Atëre, zgjedhjet kanë të nevojshme disa hapa të domosdoshëm. Unë nuk besoj që ka një mendim ndryshe, përveç se mund të ketë ide, domethënë sa duash në opozitë, që ne mund të fitojmë pa qenë të bashkuar. Për të qenë të bashkuar, unë mendoj që ne duhet dimë të bashkohemi rreth ideve. Dhe është e nevojshme që kjo federat të filloj të japi vlerë asaj që është koalicioni opozitar. Ta brendoj këtë koalicion opozitar, edhe në ide të racionale për t'i debatuar me qytetarët shqiptar, për t'i bërë pjesë të veprimit të lëvizjes opozitare për ndërtimin e shtetit, jo thjesht për marrjen e pushtetit, për të vazhduar pastaj edhe me logot e gjitha në mënyrë që ne të fillojmë politikën e bashkimit me shqiptarët me synimin për të realizuar zgjedhjet lira të ndeshme. Pra kjo është, do të thënë, në VMC. Në pikpamjen afat shkurtër, shumë e rëndësishme, falem, shumë e rëndësishme është reforma zgjedhore. Pa. Për garantimin e zgjedhjeve lira të ndeshme. Për garantimin e standardeve të paktën të vitit 2013. Të paktën standardet vitit 2013. Për të shkuar pastaj tek mënyra e funksionimit të parlamentit. Ku nuk mund të lihet majorancës autoriteti për të vendosur propozitën. Po i marr një fakt që sot antarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore nuk janë votuar nga opozita, pjesa e opozitës, janë votuar nga majorancë. Pra, çfarë jemi ne? Apendiksi majorancë që mund veprojmë ne? Pra të gjejmë gjuhë përbashkët dhe si përfaqësohemi në këtë komision. Për më tepër, majoranca nuk ka të drejtë të hyjë në jetën parlamentare të opozitës për diktuar se kush është kush. Secili sipas peshës, sipas kontributit, individualitetit, partisë politike le të japi atë kontribut që mund t'jap.
Pra, kjo te kalon e disa momente të cilat janë tashmë në diskutim të Partia Demokratike rreth logos e kështu me radhë. Për më tepër, unë mendoj që është e nevojshme të përfshihen gjithë faktorët politik-opozitar. Edhe partitë e reja që janë krijuar, të cilat shpresoj dhe uroj që të kenë mbështetje sa më të madhe, sa më të gjerë në opinionin publik, partitë historike, partitë parlamentare, edhe në mënyrë të veçantë partitë cilat kanë qenë pjesë e koalicionit opozitar dhe para 2021 dhe mbas 2021, siç është Partia e Lirisë apo Partia Drejtësi e Integrimit dhe Unitet. Pra duhet një bashkim i gjithë faktorëve politik-opozitar në gjykimin tim. E kuptoj. Tani kur ju e keni diskutuar mes jush këtë ide, këtë sugjerim, e keni diskutuar vetëm mes jush apo e keni analizuar bashkë edhe me ata që sot janë liderët e disa partive? Zoti Meta i Partisë së Lirisë, Zoti Berisha thotë se është kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Basha thotë se është kryetari i Partisë Demokratike, apo këta të gjithë e mësuan lajmin nga mediat. Shiko, ky pozicion, siç e tham që në fillim bisedës është bërë i qartë ose kjo ide është bërë e qartë. Biles ka pasur diskutime nga faktor politik të partive tjera dhe nuk besoj që ka ndonjëri më dyshje që ne duhet bashkohemi si opozitë. Qoftë nga Partia e Lirisë, qoftë partitë tjera opozitare për të ndryshuar realitetin politik. Bashkimi do të ishte pa kushte, por ka kushte dhe pengon bashkimin. Por le të shqiptojmë edhe kushtet ndoshta, doon kush janë këto kushte, doon le të gjejmë atë që është racionale. Çdo kusht i cili është inkluziv, po jo përjashtimor, për mua është pozitiv. Por ajo që dua të them është që ne kemi diskutuar dhe biles dje në mbledhjen e grupit të deputetëve të opozitës, që drejtohen zoti Bardhi, kush ishte prezident, zoti Berisha, unë isha me zotin Dule dhe me zotin Duka, ne deklaruam që ne do të marrim një pozicion në raport me mbashkimin dhe funksionimin e opozitës. Unë kam ngritur disa herë në diskutimin e këtij grupi nevoja e një kthim do në debatit politik parlamentar në një nivel të një federate opozitare apo një koalicioni opozitar. Dhe shpresoj që të ketë një reagim dhe një marrëdhënie pozitive. Çfarë impakti morët aty për aty teksa e... Absolutisht pozitiv, absolutisht pozitiv. Edhe nga zoti Bardhi. Edhe nga zoti Bardhi, nga kolektiv. Do ne diskutojmë me njëri tjetrin, nuk është se nuk diskutojmë me njëri tjetrin. Por unë desha që kjo të mos ngelet thjesht në funksion të asaj marrëdhënie që dihet tashmë brenda don tryezës opozitës. Ka nevojë për faktor tjerë politik të cilët duhen përfshirë, që nuk janë pjesë. Dhe është absurde që në veprimin ton politik si opozit parlamentare, ne mos të konsiderojmë dhe faktor tjerë politik parlamentar, si që është Partia e Lirisë, apo Partia e Drejtësi për Integrim e Unitet, ose të pakten ata që duhen të bashkohen kësaj këti diskutimi. Dhe le të jemi të ndryshëm... Duhet të gjithmonë? Ata që do duan të aderojnë në këtë federat? Unë mendoj që duhet të jenë opozit. Pastaj besoj që ka nevojë edhe për nuancat e marrëdhënies politike. E djatha duhet synoj, do të thonë që të qartësoj qëndrimet e veta politike, idetë e veta për të thithur dhe për të pasur qasjen me opinionin e djathtë, pjesën konservatore dhe pjesët e tjera pasaj që janë partitë të qendrës, duhet patjetër që të sjellin atë kontribut që mund të sjellin. Pra, duke qenë të ndryshëm në një mozaik të ndryshëm përpiqemi të ndërtojmë një pamje të qartë asaj që duam ndërtojmë një shoqëri dhe një shtet evropian. Ky është qëllimi. Ju, zoti Mediu, po edhe të tjerë, nuk keni qenë fort dakord me aksionin e radikalizuar që ka ndërmarë opozita në parlament dhe jo vetëm. Mos është ky sugjerim që ju bëni në këtë moment tani, bashkimi juaj në këtë moment tani, për të ndaluar në një farë forme këtë lloj aksioni që deri diku komentohet se po i kthehet opozitës në bumerang në fakt? Shiko, unë jam 100% dakord me ato që ka parashtruar opozita. Por mendoj që opozita duhet jetë racionale të veprojnë disa plane. Plani i veprimit parlamentar. Dhe unë mendoj që çdo veprim parlamentar për të sjell kushtetutshmërinë, zbatimin e rregullores është detyrë opozitës. Edhe në këtë formë. Detyrë opozitës në çdo lloj formë, në çdo lloj flakzjarri, me flakadan, me tymuese. Edhe një herë, nuk do të desha të bëj gjyqtarin për asnjë. Ajo që dua të them, Ola, është që çdo gjë që duhet të diktojë kthimin e kushtetutshmërisë dhe rregullores kuvendit. Dhe është e domosdoshme të kryhet një marrëdhënie e tillë dhe opozita duhet t'rregojë që nuk mund të jetë shtojc apo apendiks i majorancës, për më tepër që parlamenti është kthyer në apendiks i qeverisë. Nuk mund të ketë kuptim. Ne përshkasim çdo ditë më tepër, unë kam thënë, nuk kemi më republik parlamentare, jemi republik kryeministrore, po shkojmë në një autoritarizëm absolut, të një kontrollit pushteteve dhe pa funksionimin normal që duhet ketë një shtet kushtetues të parimit check and balance. Për të vazhduar më tej, pastaj unë mendoj që kjo nuk është thirrje, kjo sjellje opozitare nuk mund të jetë monopol i deputetëve, por duhet jetë i popullit opozitar, partive politike opozitare,
i cili formaton marrëdhënien e vet nivelin qendror por edhe nivelin lokal. Përpiqet krijoj sinergjitë mjaftueshme politike por dhe shoqërore, duke shpalosur ide, duke bërë pjesë këtyre ideve dhe debatit dhe pjesën racionale intelektuale të shoqërisë shqiptare. Lëvizja e dhjetorit 1990 ka qenë lëvizje intelektuale, nuk ka qenë lëvizje një klubit mbyllur politikanësh që thonë çdo gjë rrethohet është rreth rrotullmeje dhe nuk kam shumë se kaq. Pra ne duhet në një lloj mënyre të bashkojmë shoqërinë shqiptare, mundësisht duke dëgjuar më shumë dhe duke folur më pak, duke krijuar dhe një marrëdhënie, unë kam thënë edhe më parë, të bindjes që ne nuk po luftojmë as për pushtetin e Sali Berishës, as Fatmir Mediut, as Ilir Metës, as Lulzim Bashës, as kudiun të kujdo faktori politik, por si do ta bëni këtë, sepse jeni të paragjykuar nga kjo majorancë, sa i përket këtij aksioni. Krijimi i këtij senati sjell dhe prurje pozitive intelektuale, të cilat pasaj kthehen në prurje politike përfaqësimi dhe qeverisë. Kam vendosur në një pikë institucionalizimi i marrëdhënies me shoqata e diasporës, mbështetja pa kushte e draftit tyre për votimin, por për më tepër ndryshimin e sistemit zgjedhor me listat hapura, me një sistem proporcional kombëtar, ku ata të kenë mundësi të kandidojnë dhe prej atje ku janë. Ndoshta edhe një hapësirë që çdo parti le ta vendosë vetë, do t'i mbajë listat e hapura apo do t'i mbajë listat e mbyllura apo grupim politik për mos ta bërë të kurzuar. Por ajo që është e rëndësishme është rikthimi i kodit zgjedhor në binarët kushtetus. Ka dy vendime gjykatës kushtetuse të cilat nuk po shqyrtohen. Njëri është vendimi për heqjen e hersit, që gjykata kushtetuse ka vlerësuar që duhet të jenë listat e hapura, dhe vendimi i dytë, që është po kaq i rëndësishëm, është vendimi për të votuar dhe parlamentit marr hapat ligjor për votimin e diasporës deri në fund dhjetorit, që e cila nuk po ndodh, nuk po mblidhet me këtë komision. E kuptoj. Megjithatë, zoti Mediu, kjo situatë kaotike që mbizotron në parlament i ka shqetësuar ndërkombëtarët, se me që përmendët edhe afrimin e tyre ndoshta me krijimin e kësaj federate. Ndoshta roli i tyre do të ishte më aktiv dhe opozita do të ishte më e afruar me ta. Ata kërkojnë një zëri, besoj ju i keni ndjekur dhe i keni dëgjuar thirrjet e tyre përmes mesazheve që kanë publikuar edhe nëpër rrjetet sociale. Të ketë dialog dhe kur thuhet dialog, kërkohet kjo dhe nga majoranca, kërkohet edhe nga opozita. Tani opozita është e qartë në atë që ka deklaruar. Po nuk më ngritët, po nuk më pranuat ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, unë nuk pranoj të tërhiqem nga ky aksion që kam vendosur të ndërmarr. Nga ana tjetër, socialistët thonë, hajde ulemi dhe diskutojmë për objektin e hetimit, po pse jo dhe për ndryshimin e ligjit për komisionet hetimore parlamentare. Duket se asnjë nga palët nuk lëshon pe, dhe duket sikur të dy palëve kjo situatë po intereson. Ndërkohë, cënohet drejt për së drejti vendi në Shqipëria në raport me hapat që duhet të ndërmarr për integrimin bashkimin evropian. Mund të interesoj majorancës, por jo opozitës, jo shoqërisë, sepse opozita është zëdhënëse asaj shoqërie e cila do nuk vlerësohet, manipulohet, i shkelen të drejtat, i shkelen mundësit, është pjesë e saj, ati grupi njerëzish të rinj, shetërresh, profesionistë që largohen nga Shqipëria pa shpresë dhe duhet ta rikthejnë këtë në një marrëdhënie shpresë dhe besimi. Dhe unë mendoj që rregulli i parë i funksionimit të një shteti është respektimi i kushtetutës. Dhe kjo është e domosdoshme. Për ta bërë marrëdhënien ndërkombëtare më të qëndrueshme, unë mendoj që është e domosdoshme që të kemi një grup negociator. Tash ne nuk mund të ignorojmë faktin që mund të kemi domosdoshme probleme të ngritur nga ndërkombëtarët që duhet i tejkalojmë. Prandaj një grup negociator i opozitës, i cili nuk negocion në këndvështrimin personal individual, por në interesin e opozitës dhe opozitarizmit dhe kushtetutshmërisë së vendit, është i domosdoshëm. Për të vazhduar tek një dialog me ndërmjetësimin ndërkombëtar që është i domosdoshëm, sepse je vendi antar i NATO-s, duam bëjmë vend antar i Bashkimit Evropian, kemi nevojë për OSBE-n, kemi nevojë për ODIR-in, për eksperiencën e gjitha. Pra të gjitha këto kërkojnë një kuptim të qartë nga ana jonë si opozitë dhe duhet patjetër që ne të shtrojmë jo vetëm, si them unë, problemet që ka shoqëria, por dhe zgjidhjet që ne ofrojmë. Dhe në këtë pikpamje në vjen ndërmend paktën që ka ndodhur në Maqedoninë e Veriut. Ata në të njëjtën situatë me Zaevi, me Gruevskin që krijonte probleme zgjedhjet, arritën që krijuan një grup të njerëzve autoritete të fuqishme ndërkombëtare që kishin mbështetur rajonin e Ballkanit dhe Maqedoninë që të negocionin problemet e tyre për të arritur një zgjidhje etj në qeverisje e cila ishte përkohshme vetëm për zgjedhjet. Pra ka mënyra nga më të ndryshme për ta zhvilluar këtë lloj marrëdhënie. Pastaj vim tek ajo që thoni ju, tek çështja e dialogut. Po, është i domosdoshëm dialogu, por dialogu i cili ka në bazë kushtetutshmërinë. Opozita, majoranca i ka aty propozimet e opozitës. Nuk ka nevojë thotë qore, hajt diskutojmë për vërejtjet që kemi. Po, opozita i ka bërë propozimet me shkrim.
Majoranța duhet përgjigjet po me shkrim. Për kë lloj objekti kanë vërejtje? Për kë lloj çështje kanë vërejtje? Kush nga këto del jashtë autoritetit parlamentit? Kush nga këto krijon probleme me kushtetutshmërinë e vendit e tjerë? Ne nuk mund ngelemi në idenë që themi, po çojë te gjykata kushtetuese. Jo, gjykata kushtetuese ka përcaktuar qëndrimin e vet në raport me komisionet ndihmore. Pra nëse ka këtë vullnet që e thon që ore të shikojmë objektin e tjerë, aty janë të ulen kryesia e kuvendit, Partia Socialiste të analizoj objektin që ka të kërkuar për komisionet ndihmore. Për më tepër, të heqë dorë nga ideja që mund diktoj opozitën se kush duhet të drejtoj dhe kush mund tjetë pjesë e Komisionit Reformës Zgjedhore, se këshu nuk ka konsensus, vetëm do të ashtymë si që kemi shtyrë. Dhe unë nuk mendoj që shtyrja është nga padia, por që është i vullneti politikë, pa dyshim është qëllim, se s'kemi mundur të bëjmë Reformë Zgjedhore. Biles dhe kur arritëm marveshje, para zgjedhjeve 2021, u ndryshua në mënyrë të njëanshme. Dhe kjo tentohet me grupe të caktuara për të arritur diellet momentit, për të ndryshuar kushtetutën e ligjin elektoral për të garantuar fitoren në tavolinë. Kjo nuk duhet ndodhë. Ne jemi vend që duhet të realizojmë zgjedhje lira të ndershme. Pra, janë të gjithë elementat aty, por megjithatë, unë nuk mendoj që opozita duhet thotë ndonjëherë jo për dialog. Por dialog i cili parashtron disa piketa të kthimit të parlamentit në normalitet kushtetues. Në normalitet parlamentarizmi, në një demokraci funksionale, ku rregullorja e kuvendit është ligji për gjithë secilin nga ne, nuk mund tjetë as pozicioni i drejtuesve të mashorancës dhe as dëshira dhe kërkesat që bën opozita. E kuptoj. Në rast se as zoti Berisha dhe as zoti Basha nuk do të pranonin të aderonin në federatën që ju propozoni, kjo e fundit do të krijohej? Shiko, unë mendoj që, si që thash, të gjithë kemi një bindje që duhet jemi të gjithë bashkë. Kush do ta përjashtoj veten, le ta përjashtoj veten. Qofse do të thonë ne duam të ecim së bashku dhe këtu ne nuk po imponohemi. As për peshë elektorale, as për marrëdhënie elektorale, por po përpiqemi të përfshihemi në lëvizjet për bashkët politike. Dikush mund të thotë pse duhet ma thotë njëri apo tjetri, do thonë këto qendrat e mëdha të leadershipit madh, do thonë unë mendoj që duhet të jenë më irrelevante. Dhe bashkëpunimi opozitar duhet jetë më i rëndësishëm për gjithë secilin nga ne. Qofse ne do e bëjmë të bashkëpunim të vlefshëm, sa më vizionar, sa më të prekshëm, atëherë ne do kemi sukses. Dhe historia mua këtë më ka provuar të paktën. Dhe përsërisë shpesh herë, historinë e vitit nga 97-a deri në realizimin dhe fillimin e koalicionit në vitin 2001. Dhe atëherë ishin pjesë që nuk mendoi që mund të bashkoheshin me njëra tjetrën. U bashkuan elektoralisht, patën një qasje me faktorin ndërkombëtar, sollën risi në politikën shqiptare me njerëz të kopit e tjerë e tjerë, dhe lider nuk bëhesh dot se thua jam. Lider bëhesh kur ti arrin të qasësh të paktën opozitën në një marrëdhënie të përbashkët, dhe lider je kur fiton zgjedhjet. Nuk mund të kemi kryeministra të ardhshëm, kryeministra të ardhshëm e tjerë e tjerë pa fituar zgjedhjet. Pra të punojmë për fituar zgjedhjet, kontribuojmë dhe pastaj rregullat si përcaktohet kryeministri tashmë janë të qarta. Duhet marrësh patjetër minimalisht votën e majorancëve e majorancës deputetëve që kanë kuvend si majorancë. E kuptoj. Sa afër ose sa larg e shikoni krimin e kësaj federate nga ky moment? Ne vendosëm sot që mbas këtij deklarimi për të pasur dhe një kohë reflektimi, të ulemi dhe të flasim konkretisht me gjithë përfaqësuesit politikë opozitar. Mendoj që përpara kësaj është e nevojshme që ne të përcaktojmë disa kritere që të mos e kthejmë, do të thonë, një marrëdhënie opozitare për çdo gjë dhe për këdo, por një marrëdhënie opozitare të rëndësishme edhe serioze. Kush janë kriteret? Kriteret janë kritere elektorale, kriteret janë dhe kritere politike, janë dhe kritere vlerësuese. Unë nuk mund t'i vendosë se të them sepse do bëhesha përjashtues, por mendoj që duhen vendosë disa kritere, se në librin politik të partive politike janë 150 subjekte, apo jo, PS-ja është vetëm, edhe me PSD-n. Në qovë se ka subjekte politike cila do të në 30 vite nuk kanë një rezultat politik as të asaj që është masa për të regjistruar si parti politike, unë mendoj që ne nuk mund të ecim me absurdin, sepse në vënd që të kryonim e ndërtonim diçka konstruktive, vetëm do kryonim konfuzion dhe marrëdhënie jo normale. Pra ka mundësi për të ecur do të në një vlerësim logik të saj përket do të në se kush do t'jen përfajsit, por e rëndësishme për mua është, sidomos partit politike që kanë dalë rishtas, ne nuk mund t'jemi paragjykus. Unë duhet a them me bindje, mbase Zoti Lapaj apo të tjerë rreth tij, mund mos pajtohen me Fatmir Mediun, apo me përfaqësues të tjerë politik. Por duan ndërtoj një plan veprimi opozitar,
Dhe unë mendoj që ky veprim opozitar, sa do mbështetje të ketë dhe uroj të ketë më shumë mbështetje, duhet të jetë pjesë e një veprimi të përbashkët opozitar, apo dhe thurja e tjerë. Sepse ajo që kam kuptuar unë, me eksperiencën time elektorale, është ti mund ndërtosh frymë, po pa një racionalitet në procesin zgjedhor, kjo frymë shkon dëm. Dhe është e provuar si e tillë. Atëherë le ta shikojmë se si mund ta ndërtojmë këtë marrëdhënie të përbashkët, ta bëjmë sa më funksionale dhe pastaj se kush është kush e tregon rezultati i zgjedhjeve. Pra ju pas këtij momenti kur e artikuluat publikisht propozimin tuaj, i bie që do të zhvilloni takime individuale. Për shembull, do të takoheni veçmas me zotin Basha, veçmas me zotin Berisha, veçmas me KD. Për të, po unë besoj që duhet një kontakt për sqaruar pozicionet tona, por edhe për të kuptuar don ide ndoshta shumë herë më të mira se këto që kemi thënë ne. E kuptoj. Në mënyrë që mos krijojmë, mos ulemi në intrujez dhe themi kush erdhi dhe kush nuk erdhi, por të ulemi në intrujez për të vendosur disa piketa të veprimit ton politik. Dhe për këtë ka nevojë për kontributin e gjithë secilit. Unë ju falenderoj që ishit me mua në studio dhe ju uroj suksese në angazhimin tuaj. Faleminderit. Për krijimin e federatës. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare tani, rikthehemi sërish pas pak.